Meve që kryetari i Bashkisë së Tiranës i ka bërë në shkollën Ibrahim Hima në zonën e Prushit. Pra kjo të shkontohet. Po heqim materialet e fundit, prisim. Pra kjo është dita e fundit dhe pastaj ne kthehemi në teren. Çfarë viti është ndërtuar si shkollë? Edhe vitet e 16. Mi fali që pesë fishohet si ambient është katërtim e ka gjumën me 2-3 katë dhe pjesën tjetër të palestrës. Da që si e, si kalohet? Si vitë që në e mirë? Cila do vitja totalisht. Standard. Kjo komplet si shekulli i gjithë. Themi lam të mirë kësaj vjetrës. Po. A, ambjendet janë këtu mbrapa? Për praktikisht e shkronsojmë këtu, dhe kemë muri atje. Dhe nivelojmë më dhe. Mirë, shumë. Ashtë ta vitje rekreativë, dhe të ta e jashtë. Mirë, shiko, përsa ko që s'ka ndërtesa, si pëj bje mjeri unë qafë, është më e letë. Kjo t'i shka nevoj për nivelime dhe për ndërhyre të investimet. Shumë mirë, do flisni edhe me... edhe me fqinjë tu, ne do t'i kompensojmë si pas ligjive të shtetit. Përsa kohë që kjo është tokë e djerë, nuk është se po përdojnë. Pas po i bje mirë një qafë që ka shpinë aty dhe po i largonë. Përsa kohë që kjo është një tokë pa frutë. Kështu do t'i japim fondin e shpërësimit. Edhe si pas gjithë ligjeve, ata do marrin pagesën. Ne do marrin për kalamajt një super të rrenë për shkollë. Nëse do kishtë medalje olimpike për shkollat e reja, Bashkia e Tiranës do ishte pa tjetër fituse. Kemi bërë mbi 24 shkollat e reja tani. Më shumë shkolla janë bërë që nga koha e pavarësisë. Për qytetin e Tiranës që nga kohë kur Tirana është shpallur kryeqytet. Sigurisht që jemi fokusuar aty ku janë zonat më të banuara. Fjala vjen në qendra e Vaçarit, ku ndodhet edhe fshati i Prush, njësi administrative, ka një super shkollë Bedrilla Gami që është edhe më e bukur se shkolla e Kosovës. Dhe më vjen mirë që është frekuentuar, madje tani edhe çunat e gocat e Ibrahim Himës janë duke ndjekur mësimet aty sepse shkolla ka goxha hapësirë. Megjithatë Vaçari do rritet, kombinati do rritet, kjo që shumë e rëndësishme që edhe shkollat në periferi që është fshati Prush, një zonë që deri tani është një zonë industriale, po me ritmet e Tiranës është vetëm çështje kohe sa të vi Tirana kufiri vijës verdh edhe këtu në Prush. Do të shkojmë nga një shkollë e ndërtuar në vitet 60, pra 64 vite më përpara, në një shkollë të 2024. Do thotë një shkollë që shkon nga një katë në shkon në tre kate, siç e pat një shkollë që i ka pasur tualetet ose më saktë një grop septike, sepse nuk ka as minimumin e higjienës jashtë, si shtëpitë e vjetra ku në oborr kryeshin nevojat personale dhe në shtëpi haj dhe flie, në kushte primitive. Sot shkojmë në një shkollë totalisht moderne, siç janë dhe gjithë shkollat e tjera. Siç kemi bër Bedrilla Gamin, ashtu do të bëjmë me shkollën Ibrahim Hima. Kemi një nevojë për shpronësim, kështu që do të kërkojmë mirëkuptim, ne do t'i paguajmë qytetarët sipas të gjithë ligjeve dhe sipas gjithë normave dhe çmimeve të referencës, siç e pa toka është dier, pra nuk do i prishim Terezin askujt, nuk është se po banoj ose po kultivoj ose po punoj ajo tokë, një tokë pa bonitet, kështu që ne do zjerohemi, duke qenë se rikthehemi në këtë shkollë ose rikthehet dora e shtetit në këtë shkollë. Pas 64 vitesh, probabiliteti është që do duhem 56 vite tjera për të rikthyer dhe për të ripar një infrastrukturë shkollore. Kjo do thotë që sa e kemi këtë mundësi që na vjen një herë në shekull ta bëjmë saglame, ta bëjmë tamam ashtu siç duhet. Kështu që ne do ndërtojmë një shkollë 3 herë më të madhe ose të paktën me 3 kate, shkojmë nga 450 metra katror mbi 2500 metra katror, pra sipërfaqe pavarësisht se shkojmë 3 kate, po dhe zgjerohemi në bazë, do të kemi një palestër e cila do të jetë buzë rrugës kryesore të Prushit, që lidh Prushin me Gropën. Një mundësi fantastike, sidomos tani që na kanë kapur rrethet e olimpiadës edhe gjithë fëmijët po regjistrojnë kurse sportive, duhet i inkurajojë prindrit deksa herë që të bëjnë dy regjistrime, të regjistrojnë fëmijën në shkollë, në kopshtës në Çerdhe, po për ata që janë le të themi në moshë mbi 5-6 vjeç, ta regjistrojnë edhe një kurs sportiv. Kjo vlen për prindrit në qendër Tiranës, vlen edhe për prindrit në Prush, që gjithashtu ndrojnë që një ditë fëmijët e tyre të marrin një medalje, po si minimum të bëhet një qytetar i mirë duke lozur në skuadër. Kështu që do të jetë aksesi i palestrës mu buzrrugës që pavarësisht orareve të mësimit apo të shtunë dielo dhe ditëve të pushimit apo ditëve të verës, të ketë akses tek palestra dhe të ketë akses tek fusha e sportit që do të bëjmë mbrapa që të inkurajojmë një jetë të shëndetshme. Një lojë skuadër dhe fëmijë që rrinë në një ambient të sigurt, nuk dalin xhade, nuk rrinë për kafe edhe në përbare, por rrinë në ambientet e shkollës, jo vetëm për të bërë mësim, po edhe për të zhdërvjetësuar fizikisht dhe për të qenë pjesë e një skuadre, dhe ku i diet, ndoshta nga Vaçari na vinë medaljet e ardhshme. Dua që të kërkoj atë që unë kërkoj gjithmonë, pavarësisht se për disa bie në vesh të shurdhër, po mua më intereson shumica e heshtur, jo ajo pakica që bën zhurmë dhe lë jahtin
në pushime për të ardhur dhe për të protestuar edhe për të thënë atë refrenin banal, e duam aty ku ishte siç ishte. Jo, aty ku ishte patjetër, po shumë herë më të madh dhe shumë herë më të bukur. Kështu që si me parimin e teatrit, aty ku ishte, po diçka ultramoderne, kështu edhe për shkollën. Këtu ku është, po shumë më moderne, me një sipërfaqe më të madhe, edhe me ambiente që janë dinjitoze, jo me furrikun që shërben për nevojat personale dhe jo me ferrat që rrethojnë shkollën pa një ambient sportiv. Kështu që aty ku ishte, po shumë herë më të madhe, shumë herë më të bukur, edhe shumë herë më të fortë. Kemi një vit kohë për ta bërë, kështu që praktikisht ka filluar kronometri dhe kësaj gare. Ndaj do doja shumë që teksa fëmijët i kemi për momentin akomoduar tek shkolla e Vaqarit, tek Bedri Llagami, ne ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë kohë që pastaj të rikthehen këtu. E kuptoj që distanca vërtet është e afërt, po keni parasysh që me këto kushte atmosferike, me verën 40 gradë, apo me rrebeshin që ndonjëherë vjen në 30 minuta sa për 3 muaj, sigurisht që për fëmijët dhe për familjet është një stres i jashtëzakonshëm t'i çojmë në shkollë tjetër, sado luksoze dhe sado e mirë është bërë Bedri Llagami. Megjithatë, thelbi është do ta bëjmë këtë mini sakrific, duke pas parasysh që ëndra që po realizohet këtu, edhe projekti do të jetë diçka që ia vlen. Ia vlen pritja, ia vlen sakrifica, ia vlen mundi, edhe gjithë durimi i qytetarëve të mrekullueshëm Prushit, që dua t'i falenderoj me gjithë zemër. Është një nga zonat më industriale të Tiranës, është një nga zonat ku praktikisht jo vetëm janë punësuar gjithë anëtarët e këtij komuniteti, po vijnë edhe nga Tirana ose nga fshatra të tjerë për të punuar në zonën industriale të Prushit. Shumë prej tyre kanë bler shtëpi, kanë bler toka, po të shikoni zona industriale, po rrethohet edhe me zona rezidenciale. Kështu që qershia ambitore të çdo komuniteti është shkolla. Ku ka një shkollë të mirë, rritet vlera pronës, rritet interesi për atë komunitet. Ju falenderoj gjithë nga zemra. Ju uroj shumë sukses. Më vjen mirë që shohit shumë tri që s'ka ikë me pushime, po është këtu në krye të punës. Edhe Nora, siç po ndjekim kantierët e tjerë, do ndjekim edhe këtë kantier dhe gjithë nevojat për shpronësim apo për gjithë ndërhyrjet e tjera dhe facilitetet që mund të bëjë Bashkia e Tiranës për çunat dhe gocat që do punojnë këtu, kontraktorët e firmës, ne jemi gatishmëri. Ndoj që më zotin Veliaj, ndërkoshojmë të tjera informacione, zyrtarët në rajonin Kursk të Rusisë urdhëruan evakuimin e banorëve nga i gjithë